diskutimin qysh me siguru vend për gratë në vendimmarrje, sukseset e Kosovës në të kaluarën dhe sukseset e saj sot. Konferencë kjo e organizuar për Kombet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian për të shënuar ditët e hapura globale. Nuk është rasti që çdo ditë e hapura që quhen të tilla po ndodhin në Mars edhe po ndodhin momentalisht në gjithë botën. Këto ditë quhen të tilla sepse po e shënojnë një rezolutë të famshme të Kombeve të Bashkuara, quhet rezoluta 1325 e Këshillit të Sigurimit për gratë, paqen edhe sigurinë. Unë jam me një sallë të mbushur me njerëz që shpresoj që do t'i bëjnë pyetje këtyre panelistëve sot. Ardiana Rifaj, këshilltar politik i presidentit Kosovës, Iqbal Rugova, aktiviste i grave që prej 90-tave dhe drejtoresh ekzekutive rrjetit grave në Kosovë, Naim Rashiti, analist edhe drejtor i grupit Ballkanik për politika, dhe Tatjana Lazarević, redaktore e portalit të pavarur sërb Kosovë. Mirë se keni ardhur. Unë po du me ju përkujtu gjithve që hulumtimet shkencore janë të tregu që nëse i ke gratën vendimmarrje, është dëshmi statistikore që rritën gjasat që negociatat me qenë suksesshme edhe me qu drejt marrëveshjeve ma të qëndrueshme. Qëto studime gjithashtu kanë vërtetu që pjesëmarrja e grupeve të shoqërisë civile, përfshirë organizatat e grave, krijon paqë edhe marrëveshje politike që ka gjasa 64% ma pak me dështu se sa kur këto marrëveshje arrihen pa shoqëri civile edhe pa organizatat grave. Një studim i Institutit Ndërkombëtar të Paqes, i cili i ka marrë 182 marrëveshje me i studiu, marrëveshje të paqes, që janë nënshkruar mes viteve 1989 dhe 2011, janë studiu këto marrëveshje dhe janë gjetur që gratë që janë përfshi në çdo procese paqësore, i kanë rritë shansa 35% ma shumë me qenë marrëveshje të suksesshme dhe këto marrëveshje kanë qenë suksesshme ngjehet nëse kanë qëndru 15 vjet ose ma shumë, nëse kanë përfshi gra. Megjithatë, sipas Këshillit të Marrëdhënieve të Jashtme, një organizatë tjetër, në krejt botën, kur i kanë analizuar se sa gratë përbëjnë përqindjen e këtyre delegacioneve, ka dalë se vetëm 2% e ndërmjetësve kryesor janë në për negociata dhe vetëm 9% e ndërmjetësve janë në procese të mëdha pasore gra. Këto janë statistikat botërore, por fillimisht na po kthehem pak, më lejoni me nda me ju statistika nga Kosova, edhe të filloj për një statistike të mirë. 52.1% e gjithë atyne që posedojnë diploma në Universitetet Kosovës janë gra, kurse 47.9% janë burra. Kjo pavarësisht pra e reflekton përfaqësimin gjinor të gjithë popullatës. Qaq sa kemi popullat gra, qaq kemi diplomu me gra. Qaj është qaj mi mirë. Lojme të këqia janë se mvem. Ekipi aktual negociatori Kosovës ka veç burra. Qeveria e Kosovës nuk ka asnjë zëvendës kryeministre. Prej 21 ministrave, vetëm 2 janë gra, derivon vetëm një, që ta shushtu edhe një. Kjo e rendit Kosovën në vendin më të ulët në pjesëmarrje të grave nda janë si ministra. Vetëm 3 prej 61 zëvendës ministrave janë gra në qeveritë Kosovës. Asnjë prej 38 kryetarëve të komunave nuk është gru. Vetëm 2 prej zëvendës drejtorave për komunitete janë gra. Edhe sipas studimit fundit prej grupit për studimit politikave ballkanike, prej 2013 deri në 2015, zyrja e presidentit ka raportuar që numri i grave të angazhuar si këshilltare ka qenë i barabartë me numrin e burrave në çat kohë 2013-2015. Nën presidencën aktuale, të gjithë 11 këshilltar politik janë burra. Çto janë institucionet e Kosovës, edhe prej këtij konkluzioni dhe statistike të fundit për zyrën e presidentit Kosovës, po filloj me përfaqësuesin e presidentit Kosovës, Ardian, na jemi të shku keq e ma keq. Qysh kena mi ndreq që trend, qysh ka më buna herë ma mirë në Kosovë, nëse po përkeqësohet pjesëmarrja e grave? Kisha pas qef me qenë përgjigje shumë e thjesht, po dim të gjithë që nuk është një përgjigje e thjesht, përgjigja e kësaj pyetje zgjidhja për këtë. E para sigurisht që nuk duhet me u dorëzu, nuk duhet me qenë të dekurajuar, por me shiku dhe përtej statistikave dhe sidomos me shiku
problemet reale, ngecjet reale, edhe me punu me i te kalu ato ngecje, ato probleme. Edhe forumet si kjo faktikisht janë një prej mekanizmave të dukur për me hedhë në dritë të këto probleme. Pse për e thomë forumet? Në fakt, kom qenë para 2 javësh në një tryezë të organizuar nga grupi për Ballkani, në të cilën është prezentu në fakt ky publikim, janë dhënë këto statistika, që tregojnë që thonë që në zyrën e presidentit nuk ka asnjë këshilltare. Në fakt, e kemi një këshilltare, po nuk paguhet prej buxhetit Kosovës, ndoshta prandaj edhe nuk është përfshinë atë... Atë hujt u deshtër me pagu për me pas, a? Nuk... Me të hujt i kemi partner, nuk i kemi arëmish për kundër. A me paret Kosovës më pagu një gru? Edhe me kur të vjetë radi edhe aty, po tash ku du me dalë jeta. Që në fakt, gjdo ditë në punë, asnjë nuk e vrem atë, sepse shumica e kolegëve janë faktikisht gra, jo vetëm gra, po janë që ta e ti 52% me diploma, pra janë të kualifikume, janë profesioniste dhe për me është knaci me punu me to. Pra, në punën e përditshme nuk e vrem. Por ajo që ishte rëndësishme në atë forum kër isha të naimi, po dhe në forumet si kjo është me kuptu se sa rëndësishme është që për kraja, për fuqizimin e grus, për pjesëmarrjen e grus duhet me qenë e gjithanshme, edhe në kuptim pra të përkrajt edhe në mënyrën më formale, qoftë edhe me numra. Sepse çdo përkrajje, qoftë edhe në kuptim të statistikave, në kuptim të thjesht formës, ndihmon në promovimin dhe përfshirjen e sa më të madhe të grave në proceset vendimmarrëse. Normalisht me njerë kur jam këty në zyre, kom pyet se si qëndrojmë me implementimin e ligjit për barazi gjinore, edhe më tregun që në fakt kishtë janë të punu se na duhet me ndryshu edhe organogramin, edhe buxhetin për me e siguru një përfaqësim, pra jo vetëm në rrafshin politik, po në tërë institucionet e presidencës, jam të folë në këtë rast. Pra është proces, nuk është diçka që arrihet brenda ditës, brenda natës, por ajo që është kryesore është të kemi vullnetin, të kemi dëshirën me arrit atë. Neve na ndihmojnë edhe infrastruktura ligjore, kemi një infrastrukturë ligjore të duhur, të avancuar, dhe tash duhet të fokusohemi në implementimin e kësaj infrastrukture ligjore që kemi. Për mos me të i kaluat punën e 5 minutëshit, të shikojmë pak më gjërë të këta, edhe vetëm t'i përmenjë 3 pika ndështa për fillim. Pra e para, duhet që për krahja t'jetë e gjithë përfshirëse, në të gjitha fushat, në të gjithë sektorët, qoftë formale, qoftë praktike, për shembull në presidencë, i përkrahim me subvencione, edhe pse kemi një buxhet modest për subvencione, po ato gjithmonë i japin prioritet atyre që merren me promovimin e rolit të gruas në shoqëri. Pastaj e dini iniciativën për reformën elektorale. Pjesë e reformës elektorale është edhe ngritja e kuotës gjinore, pra që të sigurojmë përfaqësim sa më të madh të gruas në politikë, dhe gjithë jemi dëshmitar që faktikisht kuota pa parasysh sa është formale, sa është e pëlqyeshme apo jo, është e diskutueshme, megjithatë nuk mundemi me mohu që ka pas rol pozitiv në rritjen e pjesëmarrjes së gruas në vendimmarrje dhe në politikën në përgjithësi. Pika e dytë që do të kisha pas dëshirë me theksuar ajo që e tham, pra kemi ligje të mira, tash teksti duhet të jetë te implementimi sa më i plot i legjislacionit që kemi në fuqi, edhe sigurisht që nuk mundemi me ikë faktit që promovimi i të drejtave të grave, promovimi i pjesëmarrjes dhe i rolit të gruas në vendimmarrjen e politikë është në fakt detyrë për tërë shoqërinë. Nuk është vetëm një institucionit, por është e tërë shoqërisë. Si shoqëri, jemi duke kaluar jo vetëm në tranzicion ekonomik, por në tranzicion shoqëror, kulturor, nga një shoqëri patriarkale, një shoqëri të drejtave. Prandaj duhet që tërë shoqëria të angazhojmë, normalisht nuk po duhet me hek përgjegjësinë për institucioneve politike, që kanë ndoshta barën kryesore, dhe besoj që kolegët prej institucioneve tjera do të flasin edhe më shumë se çfarë bëjnë konkretisht, por është një detyrë e tërë shoqërisë që të punojmë për këtë. Normalisht, kjo, kur po them shoqërisë, varet edhe prej zhvillimit në përgjithësi në shoqëri, nuk mundemi me nda prej gjitha zhvillimeve tjera në shoqëri edhe rolin e gruas. Pra po them, statistika ndoshta nuk e tregojnë të vërtetën. Kemi pjesëmarrje, e kemi pas të panel më herët
zonjën Edita Tahirit, cila në faktikisht ka qenë ministër për dialog, ka pas një prej portofoljeve më të vështira dhe ka kryer një prej detyrave më të vështira në mënyrën më të mirë në fakt. Kështu që kemi pas edhe presidenten, kemi pas plot shoqëri, pjesëmarrës të shoqërisë civile të cilat na bojnë krenar faktikisht gjithandej. E mos hym andej në art e në sport andej. Kështu që statistikisht, ndoshta statistikat nuk e tregojnë të vërtetën, por në fakt edhe në ato suksese që ekzistojnë nuk duhet të na bojnë të ndihemi të kënaqur me ato që kemi bërë, është fakt që duhet të bëjmë edhe shumë a shumë. Po kalojmë te ju, zonja Rugova, për kësaj që tha Ardiani, tha kemi pas, edhe une që ka po du me shtu, kemi pas një lëvizje të hatashme të grave që prej 90-ave. Dhe me thonë, kisha dasht me nisë për qasa historie. Qyshe arritët që atëherë, edhe a kemi mësim prej thjesht sukseseve historike që i ka pas lëvizja e grave në Kosovë, prej 90-ave, kur ka fillu me protestu, me organizu, me qenë pjesë e vendimmarrjes. Po, më spari, a mi jep 7 minuta? Ty po, se ti bën pjesë në statistikat pozitive. Është një temë shumë e rëndësi Jeta, sepse jemi në prag 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës, e po du me thënë që 20 vjet, unë si aktiviste nuk kam pa një lider që mendon shtetin, po e mendon pushtetin. Se me mendu shtetin, e mendon edhe 50% që ekziston ato e ngratë. 20 vjet kanë qenë organizatë e grave që kanë lobu për të qenë gratë aty ku duhet me qenë në vendimmarrje. 20 vjet po luftojmë, por nuk po ndalemi Ardian, kena me vazhdu. Kena me vazhdu edhe si vjet, unë mendoj është një vit shumë i rëndësishëm, e quaj vit të solidaritetit, sepse jemi bashku edhe gratë në parlament, gratë asambliste, shoqëria civile, media, zyrtarë për parazi gjinore të gjithë. Edhe po synojmë që na gratë të punojmë me gratë votu, sepse ato e kanë qelsin, ato e kanë votën e dorë. Po më lejoni të kthehem, t'ju shpjegoj 3 raste qysh kemi lobu, e shpresoj që do t'a them shpejt. Vitet 90-a, disa gra politikane na thoni neve organizatave, mos keni merak se mbas luftës, neve do të kemi me njëherë gratë në vendimmarrje, do të flasim për barazit gjinore e tjera. A mendoni që kam besu? Jo. Edhe natyrisht ndodhja e që nuk kam besu, shelen dyrt për gratë, edhe në politikë, edhe në shoqëri civile, edhe kur unë miku e bëri një këshill tranzitor, ishim veç burra. Edhe ata burra i zgjodhi vetë unë miku, edhe u desh na gratë, ishim atëre ndjera Sevdi Ahmeti, Vjosa Dëbruna dhe unë, mu taku me ish sekretarin i përgjithshëm Kofi Annan, erdhin e tetor vitit 99 në Kosovë, i thamë, zotri, ju besoni në barazi gjinore, po? Atëherë ku janë gratë në këshillin tranzitor, nëse tash, në këtë celul që do ta bëjmë avon shtetin, qeverim, po mendoj, nëse tash nuk kemi gra, si mendojmë na të kemi ma vonë. Për 2 javë, e mbajti premtimin, për 2 javë u futën 2 gra në këshill tranzitor. Dhe me thonë, prap ishim në ato që e ngritëm zanin. 2006, kur filluan negociatat, e pam që të 2 anët, as Kosova, as Serbia kishte një gru, po ajo gru fare nuk përfaqëson të interesat ose perspektivin e grave, Kosova mo as një gru, edhe u desh na përsëri me organizu, edhe bëm një koalicion me rjetin e grave zeza në Serbi, edhe së bashku ato në Serbi dhe na në Kosovë organizonin protesta me 8 mars me moton nuk duam lule, po duam gra në vendimmarrje. Dhe një detaj nëse më lejohet Jeta shumë e rëndësi se qysh gratë mujnë me komuniku edhe qysh mujnë me hecë për para. Kurse arroj në stru kur të buam për herë të parë, bashkarisht, neve ullëm të gjitha ishin gratë nga gjithë Kosova, gratë nga gjithë Serbia, edhe ullëm në tavolin me fillu konferencën, gratë në zeza në thanë, a bën ju gratë Kosovës me ullë, se kemi diçka me ju thanë. Edhe u qunë se cila një nga një. Për cilën vetë jetu volë? 2006. është shumë emocionu se alasë dhe kësaj dite. U quan një nga një dhe kërkuan falje për atë që ka ndodhë në Kosovë në emrin e tyre. Aty kanë qenë media të RTK, Nistenishi, bile Nistenishi ka bodhe një emision në kas për këtë takim. Mendoni që ka ndodhin atë takim, për 2 orë vetëm ka pas lot,
Por mbas lotëve filloi bashkëpunimi, sepse na hapën rrugën. Na thanë duhet na besoni, ne kërkojmë falje atë çka ka ndodhur, tash na besoni. Dhe ne u takoheshim Jeta, sa herë që ekipi negociator mblidhej te zyra e Atisarit, edhe s'kishte fare transparent çka kam u fol asish, po na kishim një zog mrena aty në zyrë, ishte një japoneze, asistente, punonte në Unmik ajo, asistente zotjet Atisari, dhe na tregonte kur kanë u taku dhe çfarë teme kanë me diskutu. Edhe na gratë nga Serbia dhe Kosova uleshim, diskutonim atë temë, ju dërgonim dy qeverive perspektive ne grave për atë temë, edhe sa herë kjo ka ndodhë, disa herë ka ndodhë, në fund zoti Atisari vetë ka thënë që as vetë s'kom besu që ashtu barazi gjinore më kanë ndihmu gratë e rajonit. Dhe një detaj tjetër në fund, edhe këtë s'kam qare pa përmend, unë jam shumë e lumtur që këtu i kemi lobin rajonal, sepse këto vërtet kanë qenë gjithmonë krah neve në çdo avokim që kemi bo. Po i tregoj një historje të lobit rajonal. Ishte koha kur delegacioni Këshillit Sigurimit erdhi në Prishtinë, edhe ne si lobi rajonal, se unë isha pjesë e lobit atëherë, ne si lobi kërkuam takim me delegacionin Këshillit Sigurimit, që ishin gjithë burra, ata që kanë nënshkru rezolutën 325, dërguan burra në Kosovë se thanë, është vend musliman, këtu s'ka gra politike tjera, na kishim ma shumë gra politik, goxha dhe në dhetat, edhe natyrisht edhe mas luftës. Dhe ka tje nuk na lejshin takim me ta. Çka bom na, ndëgjum që kishin një koktel dikun, në qendër, edhe na se cila shtypëm atë letër që kemi shkru si lobi rajonal, edhe hym rena tinës, u veshëm bukur, se më duk shemi pjesë e koktelit, hym brenda edhe se cila takonte një përfaqësues të këtij Këshilli Sigurimit. Do më thonë, e arritëm prapë qëllimin me hym brenda mi taku ata. Këto janë gjitha iniciativat që kemi gjetë një mënyrën qysh me shty përpara çështje që ne kërkonim. E ajo që kërkonim gjithmonë është gruaja në vendimmarrje. Pse nuk po ndodh sot? Unë me të vërtet jam jashtëzakonisht e habitur me këtë garniturën e fundit qeverisë tonë, sepse për parlament besoni mos ta shimfut na kvotën atëherë, na nuk do t'i kishim pas gratë as në parlament. Prandaj është koha që nga ky vit të fillojmë na gratë më solidarizu më shumë, na gratë punojmë më shumë, edhe të shkojmë t'i takojmë ato gratë votuese. Po rrugës do t'i marrëm dhe këta burra që janë përkrahës, sepse kemi mjaft burra në Kosovë që janë përkrahës televizjes tonë. Faleminderit. Faleminderit. Histori fascinante. Igo dhe unë e di që ka ma shumë, i përmene 3 raste, ka ma shumë. 5 minuta dhe unë... Mirë, faleminderit. Naim, sot ju po boni faleminderit që edhe je udhëheqës burr i një organizate studimore dhe ki dalë me rezultate gjinore për mja u përkujtu liderave tonë që janë kërkah me barazi gjinore. Problemi është çka po bojmë na shoqëria civile me gjithë këto studime që piqesim, po e konstatojmë gjendjen, apo ndron na i sen, nëse në fakt gjenerat pas gjenerate, vit pas viti, edhe ma pak gratë, po përfshien se herën e kalume, se nxjedhjet kalume. A ka na i mënyrë qyshme të regjve menjen me bo ndryshim përveç se me i publiku qëto gjana? Faleminderit shumë. Këtu janë në audiencë, përveç tjerë janë edhe disa deputete që duhet të kemë shumë kujdes çka flas, sepse do të më çortojnë, me cilat punoj shumë. Edhe e dyta që duhet të them është kanë kalu 20 vite edhe më shumë se 20 vite nga 90-tat, edhe gjeneratet e reja nuk e kanë idenë se çka ka ndodhur për nga vinë, dhe janë shumë ma kërkuese për veprime konkrete. Unë besoj, sipas disa ullumtimeve, që duhet kalojmë për tej fushatave, për tej vedisimit, për tej emancipimit, se nuk e besoj që është edhe munges aq e madhe emancipimit, por duhet të kalojmë në veprime konkrete që shkaktojnë veprime konkrete për faqësim drejt për drejt. Sidomos, qytetarët, njerëzit, gratë dhe vajzat duan të shohin njerëz për faqësim në institucione drejt për drejt, në televizion, në atë që shohin çdo ditë, në ministër, kryeministër, president, në kuvend. Duhet që
ndryshimi të filloj me rritjen e përfaqësimit në institucione. Do të ketë reflektim maksimal në shoqëri. Dhe kjo, si pas konkluzave... Naim, çka i thu që aty në zyrtarëve që po thojnë ka dalë luftoni me kualitet, jo veç me kvota. Nuk du flasim përfaqësimi drejt. Shembull, në shumë vende, përfaqësimi drejt përfshin qoftë gjinin, qoftë etnin, qoftë... Duhet tash të flasim me parametrat e demokracisë barabartë, me përfaqësim të drejt. Që do të thotë, për tej kuotës që është në kuvend, ku 21 prej 38 grave janë zgjedhur drejt vot, 18 vite pas duhet kalojmë në rritjen e kuotës, qoftë në 50%, qoftë në 40%, me hapa, po duhet lëvizin. Të caktojmë, besoj që jemi në rrugë të mirë, zbashku me partit, që po flasim tash veprime konkrete, që me partit do të bëjmë bashkë, dhe së bashku me gjitha subjektet një dialog që jemi të ke lecu, do të mërim të caktimi kuotës në ligjin për qeverin, ku duhet ketë saksisht nësë prej 17-15 ministrive të dim sa janë 4, 5, 6, 10, nuk e dim sa do të caktohet kuota, po do të ketë caktim kuote për numrin e ministrive. Duhet për te të kalojmë në përfaqësimin e barabartë. Një prej 21 sekretarëve permanent janë femra. Për çdo duhet me normë juridike, për çdo emrim të ri të caktohet që drejt rritjes përmes ligjit, sepse harrëm që ligji përcakton edhe masa afirmative, të caktojmë rritjen e numrit të pjesëtarëve, të njerëzve të grave në institucione. Ka dalë për presidencën, çu do me obligu? Presidenca mund të marrë iniciativat ndryshme, të lancojë iniciativat ndryshme që qoftë përmes formave lobuse, qoftë përmes fondacione, të lancojë për shembull edhe në politikë. As do vështin ligj edhe që të qasë qati që të bu edhe presidenca? Presidenca ka obligim me ligjin për presidencën dhe ligjin për barazinë gjinore. Këta kanë po në vendimmarrje, po flasim të presidentin, po flasim, struktura e kabinetit presidentit, struktura civile është mirë e balancuar. Kabineti politik... Bo sekretaresha ka, a? Jo, të drejtoritë e ndryshme. Kabineti politik nuk është mirë, është shumë keq. Që ata që i marrin vendime? Tema e diskutimit është vendimmarja. Po, në vendimmarje, po në të përcaktohet kuota e punësimit të rive. Shembull, në Maqedonik, me përfaqësimin e etnisë shqiptare ka funksionu. Për çdo punësim të ri, për vende ku është, nuk është përfaqësimi i barabartë, të caktohen 3 shqiptar, 1 Maqedon. Edhe këtu, kur të vinë radha e sekretarive, të caktohet, shembull, 3 femra, nëse janë 3 pozita, 2 femra, 1 mashkull, që drejt masa afirmative e rritjes deri sa ta mrim I përfaqësimin ka nëzon venet e punës, shumë pak ka me pos venet shprasta. Jo, masa afirmative parashellin ndryshimin e pozitave. Sekretari ju kalon mandati çdo 4 vjet dhe kjo mas me ligjin për qeverin duhet të definohet qartë. Tjetër gjë që duhet të ndërmirret është fuqizimi ose veprimit normat funksionale në kuvend, komisionet e kuvendit. Shembull, përfaqësimi gjinor nuk është normë funksionale në komisionet e kuvendit. Rezoluta për ekipin negociator ka kalu ka kuvendi pa me votën edhe të grave deputetëve të koalicionit dhe ka marrë miratimin e emrimin e 11 burrave. Nëse kjo normë funksionale është kushtuese në komisionet funksionale, qoftë komision për legislacion, qoftë komisionin për integrimin evropian, po qoftë edhe nëse japim rol grupit jo formal të forumit të grave në kuvend, që ta miratoj, ta legalizoj, ta kushtzoj përfaqësimin në veprimet e ligjore qeverisë me kuot, besoj edhe ai do të ketë impakt shumë të rëndësishëm. Dhe e fundit që dua për këtë moment them është që shoqëria civile, edhe unë, në Pengavi, jemi zëshëm të fuqishëm, falë edhe donatorëve. Edhe duhet ta minojmë pak aspektin politik, edhe donatorët, qoftë përmes shoqërisë civile, qoftë direkt, duhet të kalojnë në këtë agjendë brenda institucioneve. Donatorët duhet ta përkrojnë fuqishëm komisionet e veçanta në kuvend, grupet e grave, qoftë edhe nëse i prekin pak parimet e paanësisë politike,
nuk po flasim këtu për përkrajnë një partija apo një tjetër, donatorët duhet fultën direkt me përkraje të grave në institucione. Kallëzëm diçka, qa ka mujt me bo donatori kur na kena vendos ekipin negociator këtë bura? Qa kanë mujt me bo? A kanë mujt? Ma i sen me bo? Jo që tash jo, po kanë mujt gratë në kuvend. Gratë në kuvend vendosin dhe nëse gratë janë dje të pafuqishme, të mobilizojnë akterët e shoqërisë civile, të opinionit. Je të thonë gratë mu prish me shefat partive? Kadal. A je të thonë që ashtu? Kanë me u prish. Shiko, shumica e grave... Qysh mu prish, nuk jenë lista mas nej për zgjedhje? Shiko, qysh me zgjidha problem? Jo. Gjithë këto gra që udhëheqin që janë kuvend, edhe që udhëheqin komisione, janë për shkak një lufte që e bojnë. Aida është këtu në kryetare kuvendit, Vjosa është kryetare komisionit, Albolena është kryetare komisionit, Blerta, ju siguroj që e kanë marrë ato pozita duke luftu deri në fund. Për ndryshe nuk e kishin marrë. Po veç, ato të thojnë s'po muj mi qelë 100 fronte. Nuk po muj edhe qëta me qelë. Beteja është e madhe. E qka duhet të rrisim numrin e grave në institucione. Numri i grave institucione rritet përmes mekanizmave institucionale. Njerëzimi, qytetari këtij vendit donë të shoh më shumë ministra, më shumë drejtoresha të departamentet, më shumë sekretar permanent, më shumë deputete, më shumë antar të delegacione e komisioneve ndryshme. Për kualiteti pastaj flasim më vonë, është numri i tyre, përbërja, struktura e tyre, zoni i tyre që ndit. Ne marrum të e thirë dhuratën për konferencat si të vetëmën ministre të qeverisë. Se të kishim pas disa ma shumë ministre, disa ma shumë sekretarë, do të kishim shumë edhe ata në veprimet tyre. Po, veprimet duhet jenë shumë konkrete, institucionale, duke siguru përfaqësimin e drejtë. Dhe jemi bindur që nëse arrim me subjektet të sigurojmë kuotën në ligjin për qeverinë dhe masat afirmative për rritjen e tyre në qeveri, në gjithë strukturën e qeverisë, imazhi i qeverisë, perceptimi i qeverisë dhe roli i grave do të ndryshojë shumë. Na im falemderit, Tatjana kërkoj falje se Igo po dënë veç me komentu diçka në qka tha. Duhet me përmend ligjin, se folëm për ligjin për barazit gjinore që duhet të implementohet nga vetë institucionet. Dhe më thot, ata vetë jënë të shkel ligjin. Na kemi ligjin, na kemi mekanizm, po ata vetë po shkelin. A kur shkojnë jashtë për konferenca, thojnë, lavdrohen, e kemi ligjin për barazit gjinore në Kosovë. Ata jashtë i shojnë krejt burra shkojnë atë takim. Kjo e fundit që ndodhe me liderët të Mogherini, pash zotën, as jeni gërdit për asaj fotografie. As jeni gërdit me pat fotografi as një gru, edhe gjithaj delegacion gra i priti ata njerëz. Dhe nuk e morën dhuratën, po i kishim një, ti po thu një e kemi, po që ate një e kemi ministre të integrime evropiane. Që ate nuk e morën. Edhe dyta, kur shkoj tash këtë tjetri ekip, besoni që aty kisha pak një shpresë. Kisha një shpresë, tash hajtë ma në fund këta tjertë, që si janë këta lider që 20 vjetë, po ndryshojnë qasjen me pas gra në delegacion, po dhe këta shgënjim, edhe këta shkun krejt bura, hajde. Dhe më thanë, kjo është ajo, na kemi ligjin, po s'po implementohet. Më falë, ata që nuk e implementojnë, ata duhet të dënohen, duke fillu nga vetë liderët e partive. Tatjana, po du me kalu të ti. Komunitet që jeton në Balkan është shtirë me qenë grupo, me qenë gazetare që synën gazetarit pavarur në veri të Kosovës është sfid e 2 fisht, 3 fisht. Kur i menon gjitha qëto sfida që jeni të kalu, edhe si përfaqësuese e gazetaris pavarur, edhe e komunitetit sërb, qush si shoqëri civile, a kena ide qush munën me u përfshi ma shumë gra sërbe në vendimmarrje? I will share some of my impressions today, so I'm not going to stick into some concrete discussion on the figures, the improvement of law, etc. So as a journalist, I think that perfectly fits into your question. Today, 16 years of the assassination against the Serbian Prime Minister, Mr. Zoran Đinđić. And I'll share a few of my impressions. For the past 2 days, I recalled the event by watching
a series of investigative reporting on the case without thinking of anything else, but just to, remind myself. So I watched 3 out of 28 TV shows that the Belgrade-based investigative media agency Insider filmed just on the assassination. Then after these 3 talk shows, I surfed, just was quite emotional and excited, so literally was not even sleeping for 2 days. Then I just went watching other Insider investigative reporting TV shows, and then I watched hours and hours of investigative reporting on football mafia, wars, victims, security services, and the impression out on the top of that was that there was a gallery of characters who used to be actors of those events throughout 90s and early 2000s. So this gallery of actors, judges, police officers, football players, VIPs, the personal people who actually somehow marked the bitter era. And there were only 2 women out of those hours of shows that I watched. Both of them, unfortunately, are not any longer with us. There was a judge, a respectable professional Belgrade judge, female, and a civic activist, not any longer among the living ones. And on the other side of the camera, the author of those many hours of this investigative reporting was a woman, Brankica Stanković. So that contrast, after that many hours, seeing, tragedy, the bitterness, the Balkan wilderness, and the gallery of male characters, and brave woman that told us the story, seeing on one hand male actors with their big male jobs, and on the other hand, just one woman telling the story. That contrast actually was one of my key impressions for the past 2 days. Then I want to share with you another impression also as a woman. Nothing from what I watched and what was filmed that took place many years ago and was filmed 10 or 15 years ago was not a past story. I was watching something that is actually really happening right now, the very ongoing story. Very much the present time. So people throughout the Balkan live a hard life. And this life is, in my impression, that hard that it's very difficult even to think from the perspective of a female very often. It's just that we are pushed into this kind of, as I call it, Balkan wilderness. It's still very much ongoing. Whether you're living in Mitrovica, in Pristina, in Belgrade, Gračanica, Preševo, Cernica, wherever, people are fighting on daily level to survive. And very often they are silent. They're in lethargy, as if nothing moves on, as we are somehow stuck, to this wilderness. So my next impression, that may be only valid now for the K-Serbian community, then I come to your answer, from where I originate from, it has been actually lately the women that are exposing themselves more than men do. But when I say that they're exposing more themselves, that they are exposing to the front line of free speech. This is what I've been witnessing, at least for the past 1 year.
Whether it is a public post, is it politics, is it culture, is it sharing family experience, but this is what I see in my little, dwindled Serbian community, more women that are coming actually to the front line of free speech. A young colleague, she's with us today, and when we discussed the thesis, she told me that she sees that as a positive side effect of the patriarchy. And I wish if I could share her optimism. Unfortunately, I don't. So I can only wish that she would be right. Because throughout the years of the wars and the economic crisis throughout the Balkan, somehow a woman, doesn't matter which part of the Balkan, she was the one that was actually kept family survive, kept society going on, and somehow, although we are still in this patriarchate, somehow men are losing this battle, although still nominally with this kind of right. To me, it rather seems that our male masters are still sitting and sticking very much to the dark side and to the darkness, and that they are still strongly maintaining this Balkan wall of silence. Definitely there are not that many female voices as we need, especially now I talk from the perspective of Serbian community, but I absolutely share the experiences of women throughout the Balkans. But what I can say as our latest experience, those very few female voices among my community somehow are heard in the region, which I definitely, in this gloomy picture, can see as a kind of a little positive trend. And on the top of that, the more important for me, they remain steady so far. It doesn't look to me at this stage as a quick fix, but it just continues. We all share, if you ask me why, my impression, why we are doing so, I think that we all share the need to break this wall of silence, so common throughout these traditional Balkan societies, to maintain the truth and to help us all to wake up, regardless if we are women or male, but to wake up and do right and fair and just things, and to try to make us all better. I'd like to share an impression how is to feel a minority, because nothing shows better to what extent one society is stable, free, well-developed, and at the end of the day democratic, than the attitude towards minorities and treatment of minority communities within it. It is always, why is that? It is always due to their vulnerability and extra sensibility to any kind of challenge, problem, and even potential to be better. And when I say to minority, I refer to all sensible parts of one society, whether are those handicapped people, if they are women, if they are ethnic minorities, different nations, in a society with lots of ethnic challenges and issues, but the sick ones, the treatment of these most vulnerable groups without any mistakes tells how society is improving in this. And to finish just with one sentence, being a Kosovo Serb, being a woman, living in the north, being a journalist, makes me hyper sensible and gives me a multiplied sensitivity to challenges which have actually not changed much for years now, if even the decades. Now I could filter out each of these minority issue and list the queuing problems. But to be very honest, in order to do that, I really need kind of, I need to feel confident enough that we are really heading towards building just a basis, a solid ground to solve these issues, which I unfortunately don't share that feeling. Our society as a whole, also want to say, is that deeply shaken. And
that we are witnessing in the Balkans the devastated societies, the collapsed institutions in terms of quality and care for their citizens and for the well-being of their people. The societies that are contaminated with crime, with corruptness, and contaminated with the many-year staged and dictated nationalistic, deliberately staged nationalistic rhetorics that we cannot move on and really try doing just normal things, care for the individual. So when I think of this gender issue, I always think of a citizen, a captured citizens in Balkan society, that we are in such a huge, in my opinion, and experience deep crisis that to me it looks like now really doing concrete story, fighting for the gender rights without resolving the problems in this wider context, to me looks like that we are falling in a deep hole and we are just watching the inner space in our home and rearranging the pink pillows. Any kind of these huge problems and issues cannot be disseminated from the crisis that we are deeply in throughout the years. And it doesn't look, at least for now, it doesn't look an optimistic idea on the side that there would be new generation to change this. Thank you, Tatjana. Thank you. Ky është momenti që unë kisha pas qef mja qel mundësin, me hap mundësin që audienca e respektume që e kemi në salë një grup i madh i djemve, qikave, burave, grave që ka anartë për kretë Kosovës me marë pjesën këtë debat edhe po ja japim shansën me shtru pyetjen. Urdhëni kush don mas pari, po fillojmë prej vajzës në rend të tretë këtu. Lutëm. Unë jam Meri Mellumnica, vi nga organizata jo qeveritare Hendikos, përfaqësoj një grup të qytetarëve që kanë shumë sfida. Përkundër shumë dokumentacioneve që kanë të bëjnë me drejtat të njerëzit, ligjeve, standardeve, ende personat me aftësi të kufizuar kanë shumë sfida, tu nis prej asaj se ende s'marrin shërbime cilësore, shumë vështirë dhe dy fish me vështirësi rrinë hynë në tregun e punës, shumë fish vështirë në vendimmarrje, mos themi fare. Me bani përshtypje diskutimi i panelistëve të para, i zonjës i profesoreshës Miriam, që e kish një iniciativë shumë të bukur, edhe shumë praktike, që e kish një këshill gjithë përfshirës për ndërmjetësim në dialog, nga përvoja e saj, deshta t'ja bëj një pyetje këshilltari politik, zotit Arifaj, spari ta di a kini në grupin, në kabinetin e ju, këshilltar politik, person me aftësi të kufizume, e sidomos do një grua. E dyta, deshta ta di a kini marrë në iniciativë, ta formoni një këshill, si zonja Miriam, edhe e përkraj shumë Tatjanën, redaktorën, që dha një përvojë të mirë, se nuk ka një shoqëri pa gjithë përfshirje. Faleminderit. Ardian. Faleminderit për pyetjen. Përgjigja merë është po, kemi edhe jemi duke shikuar përsëri në përmjet zgjerimit organogramit përfshirjen e të gjitha grupeve edhe atyre më të marginalizuarat në strukturën e presidencës. Kemi, sigurisht do të vazhdojmë të jemi të hapur për me pas më shumë. Ndërsa sa për këto grupet konsultative, prandaj përtham janë të mira këto mundësit me dëgju ide edhe për neve, dhe të marim ide, të marim sugjerime, të shikojmë se çfarë mundemi me bë me e përmirësua dhe më shumë punën, performancën tonë. Faleminderit, pyetja radhës. Urdhna. Fillimisht kam një pyetje për zotrin Arifaj, këshilltarin e presidentit Hashim Thaçi. Zotri Arifaj, ju thatë që e kemi vullnetin edhe ligji është fakt që e kemi vullnetin, po vullneti ekziston vetëm te gratë për ju dhe të burrat. Ndërsa sa i përket implementimit të ligjit, po më intereson me ditë cilat janë 3 hapat konkret që do t'i ndërmarrë presidenti i pasuar nga 11 burra këshilltar që do të nxisin implementimin e ligjit për barazi gjinore. Edhe a mendoni që ata hapa që do t'i ndërmarrë
marrë presidenca, janë hapa të duhura, apo janë gjëra të duhura, jeni persona të duhur për me folë dhe për gjininë e kundër, pa qenë pjesëmarrës ato vetë. Ndërsa pyetja e dytë është për zotrin Naim Rashidaj edhe zonjën Iqbal Rugova, a mund të më tregoni si e shihni rolin e grave deputete në parlament, apo bojnë ato mjaftueshëm që të implementohet ligji për barazi gjinore, duke filluar nga partitë nga të cilat ato i përfaqësojnë, pastaj brenda qeverisë, brenda parlamentit, sepse ne kemi parë që kur është formuar ekipi negociator, nuk e kemi parë një reagim të deputetëve pse nuk ka gra. Pastaj kur është formuar edhe qeveria, nuk e kemi parë edhe një reagim të grave deputete pse nuk kemi gra ministre. Si e shihni rolin e tyne, apo bojnë këtu mjaftueshëm presion që të kemi barazi gjinore brenda institucioneve? Faleminderit. Faleminderit. Ardian, pastaj Igo, edhe Naimi. Okej, faleminderit edhe njerë. E para, në fakt, emancipimin e gruas në Kosovë, apo përfshirjen më të madhe në vendimmarrje nuk mundemi me nda prej emancipimit vetë burrave. Kështu që mu përgjigjen atë pyetjen e parë, sigurisht që pjesë e thash edhe më herët, prandaj është obligimi të shoqërisë duhet që kemi edhe emancipim të burrave. Edhe nuk e përjashtoj rolin asnjë institucioni shtetëror nga kjo. E bile edhe ato që nuk janë politike. E dyta, për punën e implementimit të ligjit, në fakt si presidencë ne nuk kemi pushtet ekzekutiv, nuk kemi fuqi sa ekzekutivi për me përcjell implementimin e ligjit, por mundi me përcjell se sa ka me të respektim, bashkëpunojmë për shembull me institucione tjera, qoftë me shoqërinë civile, qoftë me institucionet si ombudsmani, dikush i pranojmë raportet vjetore të tyre, i shikojmë raportet, kërkojmë përgjegjësi prej institucioneve shtetërore se sa po respektojnë ligjet. Po, përgjigja në pyetjen 3 hapat e parë që kemi ndërmarrë për mos zbatuar ky ligj, a ka 3 hapa? Nuk kemi me ndërmarrë. Ajo është diçka që është ndërmarrë. Edhe ajo e thash, pa nuk është që e thash merret, duhet me shku, duhet të ndru organogrami, përmendje dhe Naimi. Organogrami i çdo institucioni, këtë rast i presidencës, me u shiku mundësit për... E kur ka mu kryq kjo, organogrami? Nuk kryet kur jetë, ajo është një proces i përhershëm, nuk mund është i brenda natës me realizuar. Ani dhe jo brenda natës, brenda sa mujve. Nuk e di jeta. Jo, a? Edhe e para, e dyta, vetëm para se me vazhdu debati, kemi pas shumë vështirë me qenë suksesshëm nëse e kthejmë këta në betejë në mes të gjinive. Në fakt, ajo që na vitet ma shumë se... Nëse jo betejë, qa me bo për me realizu? Partneritet. E në gjumë edhe prej parafolqësve, e vetë mja mënyrë për me ecë për para është nësi bashkëpunojmë, nësi jemi partner të gjithë, me ecë për para me emancipu si shoqëri. Po që na po bom partnerun e ti, dhe po thojmë, hajtë saktojmë një datë, që po du mu bo partner, po thojmë, ama një datë, deri kur ka mu kry barazia gjinore në prezidencë. Ama një datë, ama një vjetë, ama 2 muj. Ti po thu jo brenda natës, po partnerizona me ty që jo brenda natës, hajde brenda sonetve tjera. Mos e kufizoni me data, jeni të banalizu krejt problemin, se nuk është kjo pun datash. Shush mos me banalizu, jo e keni banalizu tu i bonim dhe të këshiltarë. Jo, të partë keni njës banalizimin. Thashe nuk janë cakte ato situata, mos ta reduktojmë në çështje datash, në çështje numrash. Është çështje e transformimit i krejtshërisë. Se do një debat mirëfillt, hajde po folim për problemet e mirëfillta. Nuk është kjo, nuk bëjmë kur gjë nëse t'jepin e ty një datë. Debati mirëfillt, mungesa e grave në presidenca? Jo, mos indroj fjalë. Nuk është debati mirëfillt nëse merremi me data këtu. Nuk i ndihmoj kur gjë unë asnjë gruaje në Kosovë nëse t'jepin këtu një datë. Nuk është ajo. Ajo që lypet, ne jemi të folë për proces, jemi të folë për përkushtim të përhershëm. Jo që merë fund me një datë, po me një përkushtim që ka me vazhdu gjithmonë për të cilës do datë që me pas përfaqësim të barabartë të çdo gruaje në Kosovë, në çdo institucion, qoftë në institucione shtetërore, qoftë në politikë, qoftë në shoqërinë civile. Nuk është kjo punë datash, por është punë e një diskutimi sa më të hapur për thelbin e vërtet të problemit. Unë po i them, hajde të folim për emancipimin edhe të burrave, hajde të folim edhe për problemet që kemi me konceptet që ende nuk i kemi zbërthyë ende si shoqëri.
kur ti bojmë këto ma di folim edhe për datat. Po, falimderit pibjen për fasësim po, emancipim po pak si nesër. Une përshkoj të Iqbalja me u përgjegjën pytje. Pytjet për deputetet. Jo, nëse dikush jashtë të fjallë dikujnë atje, nuk e thash as tjera ta. Për kundrazi. Për kundrazi, nuk e as pak njëre shu plaka, pse po mi ngjet fjallë të cilat unë nuk i thash. Ardian, leta spjegoj. Ardian, jo, më leta spjegoj pse Jeta reagoj ashtu. 20 vjet jemi të... Jo, 20 vjet jemi të prit, Ardian. Prandaj, kur përna thush një datë neve për na vjen pse bras jemi të mençme, na me qenë edhe këshilltare të presidentit. Po, prandaj. Kamërë këshilltare. Prandaj, jo, për që ato reagoj Jeta. Po, të Linda, më falë, po ju them këtu, juve në salë, shikuzve në televizion, kur s'keni me mni të kritiku një gru në parlament, apo në asamblejiste, apo në shoqëri civile. Unë kam shpall vitin 2019, vit të solidaritetit. Unë mburre me gratë parlament, edhe na kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë, duhet na gratë mi përkra një tjetrën edhe mi labdru. Edhe, me të vërtet, Linda, kur na e patëm tash rastin për strejmoret, ishin gratë në parlament, ishte Aida që na thiri, ishte zonja Megjide, që thanë do të ashtymë këtë çështje për para. Edhe ishin grupi grave deputeti që shtyvi amandamentimin e ligjit për me pas buxhet për strejmoret. Ja, këto e arritën qëllimin. Na nuk mundemi pa to. Na, shoqëria civile nuk mundemi pa to, po as ato pa ne. Prandaj ne do të lidhemi, solidaritet me zveti, edhe të kemi 50% përfaqësim të grave edhe në vendimmarrje. Igo, pajtona me ty që nas mujmë pato ato pa ne, po nuk... Pytja ishte? Unë e po të shtoj pytje. Së mund është mi ikë pytjes. Ma thuj. Qka me bo, qëfar presioni me bo që të gra, që nuk e ngritën zonin, kur ekipi negociator ke pytja, ke veç me bura. Ka dole, as muj me prit për tëne me thonë, edhe që të pëdojnë ju me ragu. Jeta, nëse na shkojmë me sulme, atër këto kanë mu... Ama një mendim të ndin. S'bën mi ikë pytje së qikës. Kanë mu mshel mas shumë dhe kanë me thonë, ja prap po sulmojmë. Veç një detaj për ju them. Mas luftës, neve kur na mbylli dyrtë unë miku, thamë, që është kjo punë mërë, na kemi qenë aktive në dhejta. A dinë mërë që ka mbu gratë në dhejtat? Gratë kanë organizu jetën mrena maleve. Gratë kanë bajt materiale firmike që s'kanë guzu burat me bo. Pse s'bën me qenë edhe në ekip negociator? Gratë kanë organizu protesta kur s'ka guzu me dalë në rrugë aty. Gratë kanë dalë në rrugë. Dhe më thonë kanë qenë gratë që kanë bo gjëra që kanë tregu burave kur morën pushtetin mas luftës. Ka dalë një mërë se na kemi kontribu për Gretë Kosovë gjithashtu. Ka dalë një. Po i shtyn gratë, edhe u desh mi fut kvotat. Kur i futëm kvotat, fillun gratë nga shoqëria civile mi kritiku gratë nga parlamenti. Tu thonë, qajni të bo speqel një gojen. Gratë nga parlamenti fillun me thonë, e ju organizate grave, o mitë të marë pare për donatorve. Ja, kështu ishte lufta. Dhe, me përkrajnë unifemit, për du mi ju thonë diqka. E nisëm një iniciativ, viti 2002. E nisëm një iniciativ me bashkëpunu, me u solidarizu. Këte që përdoj me bona tash në 2019. Edhe a dini qka, qëllimi ishte mu solidarizu, po gratë si gratë nuk mujnë me ndajt veç me u solidarizu, po duhet me vepru, na gjithmonë duhet me ndajt pak edhe veprojnë bashkë. Edhe e bom planin e veprimit për barazi gjinore. E bom planin e parë e veprimit për barazi gjinore që u bom vitin 2004. Po lypin barazi gjinore, Igo, kur lypin barazi gjinore, ka tretman dë barabar. Qysh i kritikojnë burat, unë po menoj që ja vlen me kritiku edhe gratë nëse s'luftojnë gjdo moment që e kanë, gjdo moment që e kanë duhet me luftu për barazi gjinore. E jo me i dhonë tretman dë veçantë, me një moment se janë gratë. Unë mendoj prapë, me solidaritet, me punu edhe me gratë votuse, por kur e tha... Gratë votuse i kanë votu qëto gratë që i shku në parlament dhe nuk e ngritën zonin për ekipin negociator. Gratë votuse po të pysim, prej audiencës janë të pytë. Qka me bo me ato, a me kërku edhe prej atyne me ngritë që qashtit ekipin negociator. Po të pysim gratë votuse. Ta shtru në pytja. Vetëm dhe një detaj në fund. Në fund, Ardiani tha diçka mos na shpall një betej. Kurën e kurës nuk kemi shpall betej burave. Kjo është ajo që duhet me theksu prap. Burat janë aty, ka shumë bura në Kosovë që na përkrajnë, po duhet na me njoftë edhe punën e tyre, po burat me dhanë hapësirë grave. Naim? Po, ka ndodhë një defekt me miratimin e rezolutës dhe gratë e koalicionit qeverisës nuk kanë marrë masa
Unë besoj që tash me ligjin mund të definohet më mirë, mund të ndërmirën tash masa dhe jemi duke punu me subjektet politike që të ndryshohet struktura e delegacionit. Nuk do të shqetësohemi shumë sepse dialogu do të ketë telash edhe duhet mendojmë për një delegacion afat gjatë për dialogun me Serbinë, por na duhet të ndihmojmë grave në kuvend që ta bllokojnë këtë. Shiko, gratë në politik, po gratë në politik ka nevojë për instrumenta ligjore. Nuk ka instrumenta ligjore të mjaftueshëm. Kuota ka qenë instrument ligjor, nuk është favor që është bo, po është përdorë mjaftueshëm nga gratë për të rritë përfaqësimin e vetë. Ligji për barazinë gjinore është instrument cilën po e përdorin në debatet e mrenshme. T'i japim segmente, narracion ligjor, instrumenta ligjor në dorë, përfaqësimin në qeveri, në institucione vendimmarrëse, në rregullorën e punës kuvendit. Të ndryshohet rregulloria e punës kuvendit ku komisionet funksionale marrin rol, ku gratë përcaktohen më kuotë në kryesit kuvendit, ku komisionet ndahen barabar, ku shefat e grupit parlamentare, zëvendshefat e grupit parlamentare ndahen barabar, dhe besoj që duke rrit numrin e tyre në institucione, duhet kemi kanë ma shumë peshë. Nuk mjafton vetëm fakti që këto gra kanë bëjë me gjitha agendat politike edhe legislative që janë aty, se ka shumë. Dhe e treta, prapi kthehemi asaj, insistoj, komuniteti donatorëve, akterët kryesor politik e financiar në Kosovë, zbashku me shoqërinë civile, ti mbështesin këto gra, ti bllokojnë dhe formsojnë disa procese. Për ndryshe nuk ka me vazhdu. AIDA, Zoja Megjide, komisionet parlamentare kanë atë shumë tema. Kjo është një farë debati sikur pse shoqëria civile s'po arrin me luftu mjaftueshëm korrupsionin. Sepse është bo endemik, i shtrirë dhe çdo ditë kur lufton korrupsionin dalin veprime të reja. Edhe tema e përfaqësimit kanë këto gra në kuvend qatë shumë të lashe, sa që duhet të ndihmohen me instrumenta të ri për të pas ma shumë sukses. Faleminderit. Koha për një burr me shtrupytje, mas jush Lulja, mas jush zonja me syza. Urna. Përshëndetje, jam Armand Beluli, udhëheqës i zyrën për komunitetet dhe kthem komuna Gjakovës. Jeta përderisa burrat flasin për të drejtat e grava, atëherë besoj që po pranohet realiteti dhe mund të ndryshohet diçka. Fatmirësisht në këtë konferencë dhe në gjitha konferencat tjera dhe forumet, po flitet për mungesë të femrave në vendimmarrje. Mirë po, u përmend edhe në panelin tjetër se nëse femrat nuk janë në politik, nuk mund të jenë pjesë në vendimmarrje. Atëherë, unë mendoj se arsyeja kryesore pse femrat ngurojnë të futen në skenën politike janë edhe zhvillimet politike në Kosovë dhe sfidat të cilat ballafaqohet shteti dhe një diskurs jo i mirë i sistemit politik. Po, në Kosovë. Pyetja ime ishte për zonin Ikballe. Kjo përmendi përveç në vendimmarrje në politike, përmendi edhe në organizatat e shoqërisë civile, domethënë në organizatë shoqërisë civile. Zonja Ikballe kisha pas dëshirë me ditë për tje, kush i ndal, pse femnat nuk janë lidere, domethënë në udhëheqjen në shoqëri civile, sepse ti tha përveç në politike dhe në shoqëri civile udhëheqin burrat. Faleminderit. Lulja nga Qendra për Studime Gjinore. Realisht ishta shumë shkurt për ligjin për barazi gjinore, i cili obligon gjitha institucionet, nuk është e vërtet që nuk ka mekanizma janë kriju, si që përmeni edhe Iko, me vitet të tëra është punu, nëse është punu diçka më shumë tek barazia gjinore, është punu në mekanizma për barazi gjinore, që është plani, programi për barazi gjinore dhe që janë akte tjera. Ligji për barazi gjinore është ligj organik. I baraz vlef shumë gati me Kushtetutën e Kosovës, sepse ndërhyn në gjitha pore të shoqërisë civile, por edhe tek institucionet është problemi i qeverisë, i presidencës, i institucioneve tjera që nuk e implementojnë këtë ligj dhe nuk e njohin autoritetin e këtij ligjit. Nuk dëshirojnë. Ligji nuk ka sanksione. Sanksioni vetëm është kjo shoqëri kosovare dhe puna që duhet bërë me
votus. Një pyetje që dëshiroj ta shtroj është e kemi reformën zgjedhore, e cila është mundësia e parë për vendimmarrje. Ligji përballë zgjidhore i obligon që të jetë 50-50. Pse kjo nuk ndodhi në zgjedhjet e kaluara, a do të ndodhë në këto zgjedhje që pritet që të jenë, a do të ndodhë që të bëhen 50-50, pyetje për Igon, cila do të jetë, edhe pyetje për Ardianin, a do të jetë pjesë e reformës 50-50, që sepse diçka këtu duhet të veprojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit, Zoja Misyza, nëse mundet më qunë kam. Urna. Përshëndetje, unë jam Seleti Goshi nga OJQ Lulebora. Unë po i drejtohem zotri Ardianit me atë se kur keni me dal me fjalë konkrete e jo duhet e kemi një femën dikona në zyret e kryeministrit ose në këshilltare ose ku dion në ato mekanizmat, institucionet e ju jam rena, që nuk qel pranvera me një lule, gratë deputete nuk duhet me i kritiku për arsyen e vetme, sepse e kanë vullnetin e mirë, me ngrit zanin me hy pjesë e se cilit veprim mrena parlamentar dhe qeveritar, por ato nëse ngritin zanin largohen prej udhëhecëve tëne, kjo është shumë e vërtet, e di që ty zotri Ardian dhem kjo që po e themi, po është shumë e vërtet sepse ju i largoni me njerë dhe i leni që s'është që s'ka dhe gratë e cilat heshtin, rrin, folin shumë pak, e ato ju i mbroni jo këto. Nuk ka barazi gjinore në fjalë, por duhet ketë në vepra. E pyetja e fundit për Ardianin, a ju ka metë edhe në i letër falenderuse zotri presidentit se ma shumë se shumë e meriton rrjeti grave të Kosovës me veprimtarin të cilën e ka bo deri tani, sepse unë jam pjesë e rrjetit që nga themelimi. E ke fjallën për dekorata, kur po thull... Qa to që shishujnë dekorata, falenderime... Qashtu diçka? Qashtu sene. Mirë, po fillojmë me Igon. Igon, ke reformën zgjedhore, leadershipin shoqërisë civile. Që shkurt, mas pari për leadership, na kemi lidere shumë të forta në Kosovë, ku po jeton ti më falë zotni? Gjakob. A disa lideri kemi në Kosovë që janë shoqëri civile, po kemi edhe lideri në parti politike. Unë e kom pas për shembull mentorit të madhen se Diameti. Ajo mu më ka dhënë fuqi dhe energji me vazhdu për para. Unë sot jam mentore shumë trejave, të cilat janë sot lidere, të cilat sot hecin për para, të cilat ku ishe ti me 8 marsa, i ndëgjova ato e në krejt lidere, edhe unë për ullën para tyre. Ato e në për mu sot energjia ime, edhe ne vazhdojmë bashkë me punu. A ki me shty reformën zgjedhore? Reformën zgjedhore 50-50? Jeta, recognition, kjo është ajo që duhet me lavdru në njëra tjetrën. Prandaj, e kemi dhe një jetën që në ndihmon. Që apëshe, kjo pranon me danë lavdata. Reforma zgjedhore, po na e kemi ligjin për barazi gjinore 50%. Ne do të ashtyim që edhe ligji zgjedhor të jetë 50%. Pse, kur e bëri Shqipëria, me ndut ju, me njerë thatë si ka mundësi Shqipëria me bo. Shqipëria e bëri edhe po hecë për para. Edhe na, kur po e sugjerojmë këte, shumica po thojnë s'ka mundësi në Kosovë me pas 50%. Po ta fusim në ligj edhe të punojmë që ta kemi edhe na ligjin zgjedhor me 50%. Por jo një ligj që s'do të implementohet, ju lutem, na duhet gjithmonë të mendojmë se si të bëjmë ato dënime kur nuk implementohet, që aty është krejt problemi i ligjeve. Ne po ndëgjojmë në stop s'po implementohet, po kur të fillon me u dënu, po valla, implementohet edhe mirë. Faleminderit Ardian, a keni me shty si prezidencë reformën zgjedhore me i obligu që për nënkuptën, i me obligu partit jo 30% me i qitën në lista, po me i qitë 50%. Po e da. Në fakt, ndër iniciativat e para, presidenti ka qenë përfundimi i reformës elektorale. Se ka fillu ma heret, ka pas marrë iniciativë me shty reforme elektorale, me u përfundu reforma elektorale. Në fakt që edhe dje kemi pas një takim me përfaqësues edhe të OSB-s edhe të zyrës të BE-s, edhe ata
kanë marrë iniciativë të re për me përfundu reformën elektorale, edhe pjesë e ndryshimeve në ligjin për zgjedhjet është faktikisht edhe ndryshimi i kotës, rritja e kotës në 50%, pra është diçka që përkrahet, mbetet tash në vullnetin e partive politike që me fut sa më shpejt në agjendë në kuvende dhe me e përmbyll faktikisht këtë reformën elektorale. Po është iniciativë, edhe është pjesë e iniciativës faktikisht 50%. Grave, mos të mesin pa u përqëndit? Së dojmë, Ligo së dojmë. Dekorat. Jo, ke pytje? Jo, më falë. Ke pytje, Igo, obligimi jam është me pas. Të lutem Jeta, bëjmë katë vazhdojmë. Mirë, urdhna e na em. Ligji për zgjedhjet nuk i ndalon subjektet që tash caktojnë listën 50-50. Subjektet mund shkojnë në garë zgjedhore me 50-50, pavarësisht kuotës që është në kuvend. Po s'po shkojnë? Në kuvend. Po, mirë. Nuk kanë bazë ligjore të mjaftueshme me shku me atë. 2. Kemi pa që vitet të tëna që po flasim për ligjin për barazisë gjinore, që duhet bënë. Dhe ne nuk mund të presim kur do të bënë rrethonat për 50-50. Duhet marrin veprime konkrete, një në anë flasim për ligjin për barazisë gjinore, e në anën tjetër kemi vetëm një ministre në qeveri për 21. Ne duhet marrim hapa konkret që na çojnë dhe ligji për barazisë gjinore. Nëse nuk është e mundur të arrihet, që dhe besoj që duke qenë analist edhe hulumtuese kumpo, nuk është e mundur të arrijmë që tash 50-50 në qeveri, në kuvend, në institucione publike, si të marrim hapa që nuk bojmë regres. Ne kemi bërë regres e një po flasim për ligjin për barazisë gjinore. Të marrim veprime konkrete që na çojnë te ligji për barazisë gjinore. Kuot në kuvend, përcaktimi përfaqësimit drejt në qeveri, në shërbimin civil, për roli gruas në kuvende, mekanizmi funksional, qyshe kurzojnë sot gratë në Komisionin për Legislacion dhe Komisionin për Integrim Evropiane, 2 komisione funksionale bashkë me drejtat e njerëzit, përfaqësimin në rezolut apo në ligj. Nuk ka. Nuk është e përcaktuar në rregulloret punës kuvendit. Jepja një drejt grave në komisionet e kyçe ta kurzojnë, sikur që është me drejtat e komuniteteve apo elemente tjera të proceseve integruese. Faleminderit. 4 pyetjet e fundit, 2 kemi këtu, 2 që atje. Urdhna zotniu që është me jakën e zezë. Urdhna që unë kam, lutëm. Moje ime je Jovan Živković, član omladinske radne grupe UNU Task Force. Ja bi nešto drugo, spomenuli ste sigurnosne kuće. Sigurnost. Znamo da je UMNIK podržao projekat sigurnosne kuće u Novo Brdo, ali još je na čekanju zato što se nije potpisalo na centralnom nivou. I zašto? I drugo pitanje, zašto žene također nisu uključene u donošenje odluka iz manjinskih zajednica? E keni mikrofonin, urdhani. Faleminderit, jam Reshat Gashi, një prej zyrtarëve të pak që ka Kosova për barazisë gjinore, njëkohësisht edhe koordinator për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njerëzit. Përshëndes panelin që sot gjendet para nesh. Unë mendoj që infrastruktura ligjore është mjaft mirë rregulluar në Kosovë, mirë po mendoj që ndryshimi duhet ndodhë në përmbajtje, jo në formë, sepse ligje kemi mjaft, mirë po ato duhet t'i zbatojmë dhe t'i respektojmë. Me shembull personal. Unë shembull jam njëri nga ata i cili që në vitin 2014 me një iniciativë të Bankës Botërore kemi regjistruar pronën në emër të 2 bashkëshortëve. Pyetja ime konkrete është sa nga zyrtarët e qeverisë dhe presidencës dhe parlamentit kanë regjistruar apo i kanë dhënë mundësinë bashkëshortëve të vetë që të jenë pronarë të përbashkët të pasurisë. Dhe njëkohësisht kjo pyetje vlen edhe për shoqërinë civile. Ju faleminderit. Faleminderit. Edhe që kjo mikrofonin të që vajza. Urdhna. Përshëndetje, jam Dafina Krasniqe, studente në Universitetin e Prishtinës. Kam një pyetje për zotrin Arifaj. Pse zyra e presidentit nuk kanë kuadrin e këshilltarëve të saj gra, apo mendon që na nuk jena të kualifikuar me kry qatë punë, a çka është pyetje? Faleminderit. Vajza që e ka mikrofonin, urdhna.
Përshëndetje, jam Enita Jusufi, studente e shkencave politike. Deshta me ju pyet se pse numri i grave në kuvend nuk po korrespondon me numrin e grave në kabinetin e kryeministrit, ku prej 21 ministrave vetëm 1 është grua, prej 80 zëvendës ministrave vetëm 6 janë gra. Faleminderit. Okej. Faleminderit. Kisha me fillu prej zyrtarëve që i kanë regjistru pronat në emën tënë. Ndoshta prapardjan me ty, disa pyetje, mas pari nisja pri pronave tuja, a i kje në emën të grus? Veç në emër të grus, në fakt. Veç në emën të grus. Qka sigurësi. Për i me? Ej, këqyre se na i konfirmujmë sene. E di që ata, tash për i me, kit. Këna mja thirë grus, pas emisionit, këna mja thirë grun. A na e numër e telefonit? Po, që? Oke, mirë. E këshyrim, pra, shumë mirë nëse i ki qështu. Qa keni kështu në emën të grus, qa ki qitë? Kerin? Banesën? Jo, Keri është në emër të emën, Banesa në emër të grus. Pëqek, që ka Keri në emër të vetë. Mirë, Banesa në emër të grus. Apo më kalzon edhe një herë pyqin për i Dafinës, pëse s'keni këshiltare. Në fakt, e tha dhe Naim ma herët, në presidenci, zyre e President Republikës të Kosovës, ka përfaqësim të adekuat. Ajo që e ka përmendë statistika është vetëm kabineti politik. Mas pari, kërë përthom përfaqësim adekuat nuk përthom me ndjenën e knatësi, sa është përsëri përthom është diçka që vazhdimisht synoj me pas përfaqësim sa ma të gjërë. Edhe në zyren faktisht në kabinetin politik, nuk është që nuk është asnjë, ka pas ndryshime, edhe ajo që është më rëndësishme, e thashtë në fillim të fjales. Në punën time të përditshme, punoj me shumicën faktisht kolege që janë profesioniste, jo vetëm që kanë shkollimin e durë, si që ta dhe jeta, po dhe janë profesioniste në punë që faktikisht është knatësi me punu me to, i krymë punë, për shembull sot me sekretariati i ekipit përgatitor për themelimin e Komisionit për vërtetën për pajtim udhëheqjet prej grave. A keni praktikant në prezidencë, praktikant? Në fakt, është pak banale me thonë, po jemi të kufizuar fizikisht me zyre për me u hap ma shumë për praktikant, për interna, për shembull. Edhe pse kemi hap disa listat i kemi tirë, por nuk kemi... Jemi të i bo presidencën zyre të reja, kur kalojmë zyre të reja është, e kemi bo edhe vendin edhe për praktikant. Faleminderit, unë e tash për Naimit, më falë veç pak ardjan që të punën e promës, këthejem të ti. Pronën Naim se lypi me dit, a i kitë registru me dhe shëshia civile pronën e emën burit e grus. Ka gjatë ko kam një banes në emër timin, edhe kam pronë tjera në emër të babës, që i kam le unë, i kam në emër të babës, po nuk e besoj që kjo është kyqe, sepse i kam... Së është që kjo ke pytja, ka lëzëm në emër të grus, a ki diqka? Në gruja jo, ka gruja lugarit e veta, ka jetën vetë, ka punën matë mirë se unë, gruja nuk kam... Pronë, se pa për ligjin për pronë. Kemi pronë për bashkët. S'keni pronë për bashkët. Se prona jeme, pronë unë e kumë bo para se me u martu, edhe nuk... Edhe qatë banese ki bo para se mu martu. Po, qatë banese kumë para se mu martu, po nuk përcakton kjo. Asë për shërbimit civil as jo. Këtë përendimi jeton me qira. Këtë shokët e mi që janë Prishtinë, janë me qira. Na përdojnë që ato pronat registrume që janë pa qira, me qenë emë për bashkë. Jo, e kemi kap një diçka në diskursin politik në Kosovë, për diçka që na ka ngull fat shumë në debatin për barazin gjinore. Qa për registrojnë pronën, qka ndodhë kur bëhet divorci, shembull, me drejti me gruan time, apo qaj është me rëndësi. Atëherë doni pronën për gjysë, qa ka aty me ndodhë? Ligje, e kam një shok, e kam një shok timin, që kur është divorcu, i ka zgjatë 10 vjetë procedura divorcit në gjykata të... 10 vjetë dhe isa e ka jetun që asë shpit vetë, a grusë 10 vjetë dhe isa ka qenë jashtë? Asë njëni së ne kanë definu. është funksionimi, unë kam jetu në Perëndim, kam jetu me qira. Gjithë familja ime jeton në Perëndim, jeton me qira. Nuk është temë, nuk e besoj që është temë e drejtë e regjistrimit. Në Kosovë o temë prona. Nëse 10% grave po marim pronë shumë pak. Shumë o temë prona. Në pa pronë, nuk mund është me hi në kredi, me qelë një biznes edhe kur gjo. Shumë më rëndësi. Urna, Igo. Jo, pa, tu marë parasysh të që tha Jeta, du me vazhdu, tu marë parasysh që në Kosovë ka papunësit madhe, e këtu mas shumë t'i ka gra që janë papun. Prona është thelbi, për me ndihë mu gratë, për me pas qatë biznesin që përmeni, vesh pak na duhet ta mendojmë edhe këte prona, pse shikoni ju burat pronën si qenë ka një debat pa nevoj, pse është me nevoj?
Edhe që ajo gruqës është në punë, shqyqër gruja jo dhe punon, edhe pas ka punë mirë ma mirë se ti, po edhe që ajo gruqës punon, po punon në shtëpi, edhe ajo ka nevoj për pjesë të pronës, për pjesë, ka nevoj edhe për pjesë të me pas në trashëgimi. Ne ligjet i kemi, po s'po implementohet ligji, sepse motrat e kanë problem me marë pronën, se tutën që vlau si Naimi i dhnohet në motrën, që aty është. Por është thelbi kryesor, po shqyqyr që i kemi, unë po them shqyqyr që i kemi sot rinin tonë që po shkojnë qiftet një nga një, po regjistrojnë pronën në emër të dyve. Për Novobërdën, a mundë me thonë se kom përgjigje? A urdhëna? Po. Tha Zotniu që Novobërdë është strejmorja po, është të antarë rjetit grave të Kosovës, dhe ne bashkarisht, edhin edhe zonja Megjidi dhe Aida që edhe kjo strejmore ka qenë pjesë e listës që kemi kërku me u përkra në bugjet, është në proces të regjistrimit, po kjo nuk e ndalon për me marë bugjetin nga qeveria e Kosovës, kështu që qeveria e Kosovës veç e kam plan me dhanë bugjetin për edhe strejmorën e Novobërdës. A ka ndër i panelist mu përgjegjë na i pytje që u shtru, sepse ka që kemi ko urna? Në fund, lutem, se u përmendën shumë qështje, po unë kam bërgjë me përmend, jemi tu mbajt këte sot këtë lule që ka dëmethanjen është naturisht për kraje për të mbjeturat e dhunës seksuale, që ka njës qendra po mëndoj për mbrojtjen edhe për krajnë e viktimave torturës, zonja Feride Rushiti bashkë me stafin e vetë, quhet zërim, bëhu zërim, po a dini sa herë kemi qenë zëri i mbjetuarave gjatë kësaj periude. Sa herë i kemi lutë ata njerë që shku në Bruxelles me lobu, mi thanë, aman, përmendni edhe mbjetuarat e dhunimet gjatë luftës, përmendni të pagjeturit që akoma e në Kosovë. Asë njerë nuk është përmend. Qotë Mram, Vasfije Krasniqi, një lidere ti zotëri nga Gjakova, një lidere Vasfije Krasniqi, qotë Mram në New York takon zonjën Mogherini. Zonja Mogherini, zonjës Mogherini ju deshtë, me taku në një të mbjetuar, edhe me thanë, okej, do të bëjt diçka. Ate që ndëgjuat nga Rozafa ka qenë lobimi dhe zonjës Vasfija atje në New York. Pra kemi lideret forta, po punojnë vazhdimisht, aman përkrahni, aman solidarizoni ju gratë me gratë, edhe ju burat, aman bashkoni sa ma shumë e ne. Faleminderit panelistëve që morët pjesë në debatin e ditës së hapur globale që po zhvillohet në tërë botën. Faleminderit pjesëmarrësve që shtruan pyetje që kanë ardhur prej krejt Kosovës me shtru pyetje sot këtu në Prishtinë, po du me ju lajmëru që gjithë juve që doni me marrë pjesë në një seri debatesh tilla të hapura që do i zhvillojmë me publik gjatë muajit mars, prill, maj, si vjet, keni mundësi me na kërkesën për me marrë pjesë si antarët publikut në info@kallzo.com. Ne sot jemi në Prishtinë, po do të shkojmë në shumë komuna tjera të Kosovës, na kemi me arte jo veç ju në kryeqytet, edhe poenta është me i diskutu temat nacionale, temat me interes nacional, me interes që e prekin edhe nivelin lokal, qendror, që kanë të bojnë me shëndetësi, shkollim, edhe shumë gjana tjera me ambient. Gjitha këto tema kemi me diskutu edhe tjera, kështu që na shkruani në info@kallzo.com. Deri të jetën e arshme për neve, natën e mirë.